Të nderuar shikues, po ju njohim me pasqyrën e shtypit për ditën e sotme, hën 27 mars 2017. Do të nisim me gazetën Panorama dhe kryetitullin e saj. 12.000 familje, pronat, kompensim për vendimet e 1995. Agjencia e Trajtimit të Pronave përmbyll vlerësimin financiar për vendimet e vitit 95. Gati lista e përfitueseve për kompensimin financiar. Shkrim në faqen 5. Ish kreu i hetuesis, ju rëfej urdhrin e Enver Hoxhës për arrestimin e Kadares si komplotist. Ekskluzive, Qemal Lame, sigurimi hetuesia përgatitin dosjen si bashkëpunëtori Mehmet Sheut në 1991, shkrim në faqet 18 dhe 19. Opinione nga Gron Gjekmarkaj. Komtarët e xhamive apo të shqiptarve në faqen 17. Nga Gim Nesho, paradokset e politikës së jashtme shqiptare. Suplementi, Financa 2016, viti i kthesës ekonomike dhe uljes së borxhit, në faqe 13-15. Flet aktori i njohur, si duhet vepruar me filmat e kinostudios, filmat e Enverit, Kabashi, censura na kthe në diktaturë, në faqet 20 dhe 21. Ambasada, jo bojkotit të Partisë Demokratike, Basha, SBA është me ne, Rama, ta harroni qeverinë teknike, në faqe 2-3. Flete Ama, fejohen vajzat 12 dhe 14 vjeqe, braktisin shkollën, në faqe 10. Gjykata. Amarilda Leka mori rrëshpet 42.000 euro, dënohet ish sekretarja e ministres, në faqe 9. Kemi përfunduar me gazetën Panorama, do të ecim me gazetën Shekulli. Pensionet, vendoset rritja e dytë, ligji. Brenda këtij viti, parashikohet rritja e bazuar në çmimet e tregut. ISSH shpjegon arsyet. Kategoritë që përfitojnë nga ligji për indeksimin e pensioneve sipas shportës së mallrave. Vendimi do të merret pas përllogaritjes së inflacionit nga Instat. Më pas, ISSH do të përcaktojë masën e rritjes në faqet 12 dhe 13.
Kriza politike, Rama, gati për nisjen e dialogut, Basha, nuk tërhiqemi nga kushtet. Kryeministri shprehet për bisedime për reformën zgjedhore. Kryedemokrati mbledh kryesin, nuk dalim nga çadra, në pikpyetje afatet zgjedhore. Faqet 4 dhe 5. Ishte për ndjekurit. Trashëgimtarët marrin 2 këste në muajin maj, në faqen 13. Vjedhja e 3.2 milion dollarëve, 6 shkeljet e qëllimshme të rojeve. Prokuroria mbyll hetimin, fika e kamerave dhe heqja GPS, veprimet të qëllimshme, në faqen 7. Berat dhe Shkodër, guroret në Tomor dhe inertet e lumenjve, masakrën dhe natyrës, në faqet 16 dhe 17. Fehmi Abdiu, ndërkombëtarët, flasin për reforma, por institucioneve u ka mbaruar mandati, shkrim në faqen 6. Siguria ushqimore. Importi i farrave dhe mungesa e laboratorëve për pesticidet. Eksperti Vlash Tirana flet për rëndësinë që ka certifikimi i fidanëve. Rreziku i mallrave si gruri, misri dhe patatja që hyn nga Serbia apo Italia, në faqet 18 dhe 19. Intervista nga Burgu. Deda, hakmarrja për vllan më stolli humbjen e fëmijës. Fletë dënuara për ngjarjen e 2004-s që tronditi qytetin e Burrelit me vrasjen e 10 vjeçari. Ishte 7 muajsh e 7 zën kur kreu krimin makabër. Në faqet 14 dhe 15. Vlerësimi. Ekspozita Rojet e Ardian Paçit pushton Milanon. Faqet 20 dhe 21. Eci me Gazetën Shqiptare. ...26.000 dosje pronash. Si të mësoni në çfar faze janë? Formulari tip për ata që nuk e din ecurin e dosjes që kanë dorëzuar. Ish pronarët që kanë aplikuar për kthimin dhe kompensimin e pronave. 4 dokumentet që duhet të paraqesin në ATP. Afati i përgjigjes 15 ditë.
Hysni Kapo, përbrasjen e xhepit, gabim që i tha Mehmetit. Vjen libri më i ri dhe voluminoz i gazetarit dhe studiuesit të njohur Dashnor Kaloçi. Zbulohet proces verbali mbledhjes së plenumit operatit në nëntorin e 1924-s, shkrim në faqe 8 dhe 9. Rama rifton opozitën, SBA, jo bojkot të parlamentit, Basha, duam qeveri teknike, në faqe 2 dhe 3. Akuzat për 6 punonjës, grabitja në rinas, prokuroria, shkeljet u bën me dashje, në faqen 6. Libri i ri, 72 vjetori i shkollës, ja Skënderbergasit ndër vite, në faqen 22. Regjistri plot, ATP, statusi çdo prone në Vlorë, Delvin dhe Sarandë, në faqen 10 dhe 11. Mjeku Artan Goda, insuficienca kardiake, moshat më do rezikuara. Intervista, shifrat alarmante në Shqipëri. Shefi hemodinamikës, shenjat e sëmundjes që duhet t'ju çojnë te mjeku. Suplement. Droga në Itali, kamioni me 8 ton hashash, çfar lëvizjesh bëri mjeti në port, shkrim në faqen 7. Opinioni ditës, vetingu dhe fantasmagoria e Republikës së Re. Tjetër opinion, Ukraina e meriton një protest për Kosovën, në faqe 19. Kemi përfunduar me gazetën shqiptare, do të ecim me gazetën Mapo. Apo nis fushata, protesta dhe zgjedhjet, Basha dërgon deputetët në teren. Për her të parë, dje kreu i PD ka folur në mbledhjen e grupit parlamentar për zgjedhjet, duke ju kërkuar deputetëve që të angazhohen në teren për protestën dhe zgjedhjet. Pas fitores së kauzës, bëhemi gati për zgjedhje, tha Basha.
Përplasja e deklaratave mes ambasadës së SBA dhe PD. Basha. Shumë shpejt konkretizohet mbështetja e SBA për kauzën tonë. Ambasada. SBA nuk e mbështet bojkotin. Rama. PD duhet të harrojë qeverin teknike dhe shtyrjen e datës së zgjedhjeve. Shkrim në faqen 3. Kamerat e sigurisë. Si kaloi kamioni me 8 ton drog në doganën e Qafthanës? Pamjet e kamerave të doganës tregojnë të gjitha lëvizjet e kamionit Maqedonas me 8 ton lëndë narkotike dhe momenti i hyrjes deri në daljen e parkingut të doganës së Qafthanës. Ai nuk ju nënshtrua asnjë kontrolli dhe nuk u regjistrua në sistemin Times, ndërsa ishte vullosur nga dogana duke konfirmuar rregullsinë e ngarkesës. Shkrim në faqen 5. Editorial nga Vladimir Karaj. Shumica s'duhet të provokojë në kavaj, në faqen 7. Hetimi. Grabitja në Rinas. Ja dosja e 6 policëve privat, në faqen 4. Guximi për nudon, por shumë pak teatr, në faqen 13. Hetimi, grabitja në Rinas, jadosja e 6 policëve privat. Koment nga Gëzim Zilja, 28 mars 1997, si dita e pendesës dhe pajtimit. Nga Dritan Hoti, roli Francës në botë dhe zgjedhjet presidenciale. Njëzet vjet nga tragedia Otrantos, plaga e pambyllur nga drejtësia, në faqen 4. Suplement MAPO Universitet, sigurimi cilësis, një nevoje brendshme universitetit. Konflikti shpërthen në Komtare, Gjaka dhe Debjazi. Mes fushori Komtares, Taulan Gjaka sulmon ashpër trajnerin Gjani Debjazi dhe lajmëron largimin nga ekipi. Specialisti i futbollit Hasan Lika komenton situatën e rëndë. Shkrim në faqen 2. Do të eci me gazetën Telegraf. Parlamentarja Gjermane, Vila e Vlahutin, cënon rënd imazhin e bashkimit Europian. Artikulli. Kryetarja Komisionit për mbikëqyrjen buxhetore në Parlamentin Europian heton blerjen e banesës së ambasadores së bashkimit Europian në Tiran
dhe aferën me çmimin Maramandës. Analizohet gjendja në Shqipëri, sherrri politik dhe situatën alarmante të trafikimit të kanabisit. Shkrim në faqe 8 dhe 9. Shkolla Skënderbej, historia e një brezi. Dosier, rrëfimet dhe historitë njerëzore të nxënësve dhe studentëve të shkollës ushtarake në Tiranë. Ndonse nga krahina e rrethe të ndryshme, Skënderbegasit ishin model për të rinjtë e kohës, duke u formuar për një jetë dinjitoze. Lista me emrat e viteve 1986-1990. Në faqet 14 dhe 15. Intervista. Monika Kryemadhi. Çdo qeverisje ka detyrim të ofrojë shërbime bazë ndaj komunitetit. Në faqet 2 dhe 3. Elbasan. Zbulohen lidhjet e dy oficerëve të policisë me sekserin e prostitutave. Hetimet e prokurorisë në faqen 8. Politika. Qeveria teknike, replikat e Edi Ramës e Lulzim Bashës dhe ndërhyrja ambasadës së SBA-s në faqe 2 dhe 3. Tiran, aksioni për pastrimin e qytetit, veliaj, inspektime dhe gjoba për ndotësit, ftes për banorët në faqen 7. Kuvend, hetimi i parave të pista të shtetarve, sot diskutimi projekt ligjit, kontrol edhe financimit të terrorizmit në faqen 7. Opinion dhe koment nga Jakub Gjoqa. Ushqimi për arrogancën e Ramës në faqen 10. Nga Halil Shabani. Treshi dhe misteret e fojnikes në faqen 17. Mozaik dhe aktualitet. Shefja e qendrës ekselencës në auditim të Gauss, leksion për ekspertët e KLSH-s. Antarja e shtabit të Haritos, si mashtronte për largimin nga burgu, dosja në gjykat në faqen 8. Mjekësi, gurët në tëmth dhe kurimi i tyre, këshillat për kujdes nga tendenca në rritje.
Suplementi sporti në telegraf. Bujar Kasmi, humbja me Italin, dram tifozot. Formula 1, befason Vettel, fiton edhe në Australi. Kamza kryeston pa trajner, lushnja shkëputet në faqet 18 deri në faqen 21. Do të eci me gazetën standart. Basha, SBA dhe BE din lidhjen qeveri-narkomafje. Rama, gati për negocim, jo për qeveri teknike. Mbledhja e grupit dhe kryesis, Basha, betejë në çadër vazhdon deri kur të arrihet rezultati. Deputetët të zbresin në bazë, përgatitje për zgjedhjet. Rama, të votojmë çdo mekanizëm që i duhet opozitës që të ndjehet e garantuar në zgjedhje. Negociojmë çdo gjë, por spranojmë qeveri teknike, në faqe 2 dhe 3. Kush e bojkoton ekonominë me Kosovën? Çfarë fshihet pas flirteve me Beogradin? Qeveria Rama dhe dështimi nacionalizmit ekonomik, në faqe 8 dhe 9. Fakulteti Histori e Filologjisë, studentët e masterit të shqetësuar për mos përcaktimin e tarifave të studimit, shkrim në faqen 10. Problematikat, financimet e varfra për shëndetësin i bëjnë shqiptarët të paguajnë më shumë, në faqen 11. LSI, fushat për vota, manjani PS-s, po për çfarë tjetër, për hashash apo për të zgjedhur trafikant, në faqen 4. Vangel Dule, Rama përpiqet të bindë veten se gëzon shumicën, por ai sjell stuhi në çdo drejtim, në faqen 3. Si Catcher 2, prokuroria zbindet nga deklaratat e Izraelitit, sot do të ekzaminohet pajisja, shkrim në faqen 5.
Grabitja në Rinas. Prokuroria mbyll hetimet dhe dërgon në gjyq 6 policët privat, shpërdoruan detyrën. Shkrim në faqen 7. Mistere. 10 mistere të pashpjeguara që nuk i keni dëgjuar. Misteret e pazbuluara të qytetit antik të Sarandës. Shqipëria dhe trashëgimia. Nën toka e pasur me vepra nga antikiteti, por trajtimi lë shumë për të dëshiruar. Do të ecim me gazetën Dita. Nga Viktor Malaj, mos ju vini faj. Përmendjen e turbulluar të ndonjë akademiku, hokatar që, me gjithë moshën që ka, vazhdon të ndërroj për tepsi të mbushura me sheqerpare. Përmendjet pasionante dhe tribaliste të disa analistëve provincial dhe përmendjet pa mend të disa qytetarve të papjekur dhe të papërgjeshëm. Shkrim në faqe 2 dhe 3. Izet Haxhia. Kush e paguan Beratin? Kush është gazetari kosovar Berat Buzhala, i njohur në Tiranë për sulmet ndaj kryeministrit Rama? Nga financohet sipas Haxhis dhe kush është nipi i gjinushit që përmend Berisha? Shkrim në faqen 7. Garben Duka. Ekipi i Lulashit nuk takoi dot asrojet e Dashit. Referendumi vitit 94 dhe Republika e 4-të nga Mojkom Zeqo në faqe 8 deri në faqen 10. Që presidenti të mos kthehet në një pazar. Nga Bedris Lami, një skaner për zyrën presidenciale dhe një fatalitet në faqe 9. Do të kalojmë tek informacionet sportive dhe ndalemi te gazeta Sport Express. Xhaka aguzon De Biazin. Mes fushori kuqezi kundër trajnerit. E ka mendjen te paratë, ndërsa unë e dua Shqipërin. Pra paskenat e sherrit dhe ndëryrja e familjes për të qetsuar situatën. Sot flet italiani. Ekskluzive. Duka kundër trajnerit për Gashin dhe Çekiçin. Raport shumë i ftohtë mes presidentit dhe trajnerit përpos takimeve të detyruara të protokollit. Shkrim në faqe 2 dhe 3. FSHF i dëboj tifo grupi kërcënon. Prisni pasoja. Komunikata e Jona. Protest për terrorin policor në Elbasan. Askush nuk ka të drejtë të na heqë mundësinë të mbështeturit të kombëtares, aq më pak ju kollaret e zhytura në korrupsion. Superliga Partizani. Atanda Skapësira largohet në verë. Shkrim në faqen 6. Skënderbeu, Bajram Jashanica presion rivalve, na keni frikë, në faqen 7. Tirana, Muça po kurohet nga doktori Juventusit.
Kuksi, Emini kthehet titular, luft në mes fush. Vllaznia, Cismil Gati, marrin pikë në krye qytet. Kategoria parë, lushnja thyen po gradecin, por sa shumë tension në faqen 11. Botrori 2018, Holanda në kaos, shkarkon trajnerin blind në faqen 17. Do të ecim me Panorama Sport. Xhaka, me Debiazin trajner, nuk vi më në kombëtare. Bomba e mesfushorit për Panorama Sport, e turpshme, tekniku gënjeu për situatën time. U beson formacionin disa lojtarve që vinë nga ligat inferiore, ndërsa mua nuk me jep asnjë shpjegim pse më ka lënë në stol. Shkrim në faqen 2. Ekskluzive, shpërthen Starova. Kombëtare qokash, jap se duhet të luante Hoxha. Bala i shpërfill largimet, të fort edhe pa dy lojtar. Veselin e frymzon Cana, ndërronte një fanel titulari. Me dy sulmues ndaj Bosnjës, Sadiku kok më kok me Debiazin. Trajneri, kritika lojtarve, nuk po luani më për flamur në faqet 3 deri në faqen 6. Opinion nga Besnik Dizdari, festa mbaroi, duhet me uzgjue në faqen 5. Ekipi Banos, më poshtë me vuajtje po gradecin, tani plus 5 nga byllisi. Fitore me lot shkëputet lushnja në faqe 19. Skënderbeu, Lilaj, titulli luhet në dy transferta në faqen 16. Talenti, Kejdi Bare, unë si Lala e prisja ftesën kuqezi. Eliminatoret, Anglia kursehet, Gjermania avancon pa mëshirë. Holanda, pa trajner kundër Italis, jemi të turpshëm. Intervista Pirlo Juventus është koha për të pushtuar Europën në faqen 12. Formula 1, Vettel rikthehet mbret, më poshtë Mercedesin në faqen 20. Të nderuar shikues, këtu kemi përfunduar, ju falenderojmë për vëmendjen, bashkë miropafshim.